Mu më thanë që ti ke thënë, a ka diçka për ujkun e vjetër? Edhe a ka ndonjë asht për të lëpirë? Rran, kush të ka thonë? Se di, kështu më thanë. Okej, okay, po të kallzoj drejtën. Kamerat janë dhezë. Okej, do shohim sot. Ani, po të shoh, jeni tu kallzu vetëm shumë do. Kam llafe, tjerët kanë. Rregull, po të kallzoj drejt se jeni tu dal shumë keq. Ose ti thon Alba thon, Alba thon. Jo. Alba thon. A ti beson që unë kam fol për ty kështu? Po se ki fol se je frustrume. Po flas për ty. Po rran ose janë kamerat për rregull. Lutem djalë, nuk kam ai nivel. Që që janë faktet. Ti vazhdo me tjerët. Unë di çka baj. E çka foli? Tjerët kanë thënë, Ludoja ka thënë, Kush ka thënë? A ka diçka për ujkun e vjetër dhe a ka ndonjë asht për të lëpirë? Rran, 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 marre për ty, marre për ty këto fjalë mi fol. Po tregoja kush e ka thënë edhe nxirre nga vetja. Le të besojmë që i kam thënë. Ani ma janë kamerat? A isha unë aty mbrëm? Janë kamerat, që të qysh janë kamerat. Një pyetje. Unë e disha, edhe me pas thonë, kisha thonë e kam thonë, po s'e kam thonë. Një pyetje. Në rast se unë s'kam qenë aty dhe s'kam ditë çka ka ndodhur, si mund të shpif unë llafe për ty? Po ti thonë Alba, po thonë. Po mirë, besoj të tjerëve. Ani po rregull. Kjo veç kallzon se që janë kamerat, se çfarë. Sipas psikologjisë tënde, të avancuar.